Po familjen bejtja, ata që kanë pasur konflikt me njëri Po se tjetrin. një ma ta rrimpyll. Rinë në largë nga fshati. Si po se nga pylli. Po një gjarja ku ka ndodhur unë? Po dim një të keqen, se di unë. Se japsh me të rënditur. Si e morët vesh? Janë atë televizori. Në televizori. Dëgjuat është të në të në Jo, po nuk jemi këtu, ne unë jam këtu, jetoj, ata janë jetoj tut, janë... Okej, okay, falem deri. Ska një të keqen. Ti fare, nuk jam në bjeni fare të asaj gjerë. Unë ashtë në televizor, shka në gjithrua ka marrë marrë mënsh, më të evo për parë, a ishë njeri u i shënjë, administratori, njeri u shënjë, taksative, i pashu, njeri punëtor, Po familjen nuk Bejtia e njihnit? Ura? Familjen Bejtia e njihnit, ata që dyshojnë se kam lesë autorët... Unë nuk di ku që ka vrarë, nuk them do të ku që ka vrarë, që i ka vrarë, që i ka vrarë, nuk di, asë tip debati, unë di me ata ishë aty. Njeri u punës. Qa, jemi shumë për... Ka pas konflikte me njëri tjetrin apo me personat Po fare more konflikte në sa këti me mua konflikte. Po si e shpjegoni ju ngjarjen? Nuk e di. Nuk e di, si. Nuk jam dot. Prindej.